Një letër nga ish burri i Ledionës sonte në Big Brother VIP reagoi shoqja e gazetarës. Një letër e pavërtet me Sajesa. Lediona ka spikatur në këtë Big Brother VIP për tipin e saj, karakterin e fort, e pyetur nga Romeo për ish burrin e ka treguar se ka xhan dhe ka marrëdhënie të mirë. Në anën tjetër ish burri ka reaguar në disa komente ku tregon se nuk kishte parë vajzën e me Ledionën nuk kishte marrëdhënie të mirë. Një nga shoqet e afërta të Ledionës, pak para nisjes së premit, ka bërë me dije se sot do të lexohet një letër nga ish burri për Ledionën, ama sipas saj, ajo letër është mbushur me të pavërteta, e për më tepër, ajo akuzon partneren e ish burrit që nuk e lejon të ketë marrëdhënie me të. Sonte në Big Brother VIP 3 do të lexohet një letër e ish burrit të Ledionës. Burimet tona tepër të sigurta na njoftojnë se letra është mbushur plot me të pavërteta dhe Sajesa me qëllimin e vetëm dëmtimin e figurës së saj. Në moment kur në loj kthehet në luftë dhe kur për më tepër është në mes një fëmijë, gjërat nuk mund të jenë as për show dhe as për argëtim. Ne të afërmit dhe miqtë e saj e njohim të gjithë realitetin e këtij raporti dhe nuk mund të japim asnjë informacion për çfarë ka ndodhur mes tyre. Ajo është një e drejtë vetëm e Ledionës. Ne vetëm mund të themi se ish burri i saj dhe stilolapsi që e ka shkruar këtë letër janë denigruese. Dora që ka mbajtur këtë stilolaps është personi pranë ti, që ende sot më shumë pas kaq shumë vitesh mundohet të shkatërrojë gjithçka në raportin e këtij burri me vajzën e tij. Dhe kur e bën të ndaj një fëmijë, imagjinojeni pak se si mund ta kursej ajo Ledionën. Shkruan shoqja e saj e ngushtë në Instagram.